Mos i hidhni lëkurat e mandarinave, ja përse mund t'i përdorni. Mandarina është një ndër frutat më të përhapur këtë sezon në vendin ton. Kjo frut është i mbushur me vlera ushqyese që e bëjnë organizmin të jetë më i shëndetshëm. Por jo vetëm ka brëndësia, edhe lëkura e mandarinave është mjaft e dobishme. Nëse ju i ruani, me to mund të bëni mrekulli në shëndetin tuaj. Si pas mjekësisë kineze, lëkura e thatë e mandarinave shërben si një ilaç shumë efikas për kolën, kolitin dhe diarren. Mjafton që t'i zgjeni për të krijuar një lëng dhe t'a konsumoni kur keni probleme. Ekspertët kinezë rekomandojnë përdorimin e lëkurës të mandarinave, jo vetëm në çaj, por edhe në gatime të ndryshme. Si pas tyre, lëkura e mandarinës është dobishme për të përmirësuar tretjen dhe kundër të përzierave tek gratë shtatzën. Vlerat të tjera të lëkurës e mandarinës përfshin balancimin e sheqerit në gjak, pastrimin e mëlçis dhe lehtësimin e simptomave të tëftohurës, gripi dhe stresit. Hiqeni lëkurën e mandarinës dhe lërëni të thahet. Lëkurën e thatë mund të mbani në enjë qelqi me kapak të puthitur fort dhe të ruani në një vënd të ere dhe të freskët. Në këtë mënyrë, lëkurën mund të apërdoni për më shumë muaj. Përgatitja e çajit kërkon copa të vogla të lëkurës së thatë të mandarinës. Vendosini copat e lëkurës në një filxhan çaj, hidhni sipër tyre ujë të nxehtë dhe lejoni të qëndrojnë së bashku për disa minuta. Shtoni mjaltë sipas dëshirës dhe konsumoni më një herë. Lëkurat e thata të mandarinës mund t'i shtoni edhe në çare të ndryshëm, siç është ai i ziu. Nëse doni të lexoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni lexuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.